ti për familjen e dikujt nuk ke fytyrë. Familjen e ke Edhe pru ti këtu mënyrën- mrena. Jo, jo, dhe Familjen e ke mënyrën, pru jo, ti. s'jam pru unë. Si- Edhe mënyrën se si Kryre ti bot. gjun njerëzit, harroj që kanë familje E di, më jashtë. shpirta bëm. Kështu që për familjen as ti s'ke fytyrë. Atë krejt ky Edhe ka ke bora, fytyrën ky zero. degenerumi ka bo krejt ato. Si ka boja, i ky ka bo. I degenerumi e vet. Flet për familjen I ti. degenerumi e vet. Erdhe ti na mësove Tani, familjen. Aleksia, dalim te muhabeti. S'vjen ku- turp, ku e Do lam. 23 vjeç ai. Djali, Mateo. Hyret pa Çfarë po fytyrë. bëni, o? Ma, qa ke Janë më pa fytyrë, oj pa Qa fytyrë. ke, mori? Është mbledh këtu TikToku. Po qa po bën, o, jo qa po bëni? Çfarë po bëni thash ty? Erdhi u zure me Do atë erdhi kokë, pyka po radhës. kush mastrove u bot bashkë me bot plane, era s'kush, bashkë me atë morrin. Tema, kështu që po Erdhi pyka Utorak, utoraku, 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 O mirë, o mirë. Edhe tu nuk se po agresivitete për për dhunë për gjitha gjërat. Po lërë të sjesin po në morë. Po hecë burr. Çe ke çe keni këto bërtit me çu tu tu fol me fjalët më më më. Alabaku, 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 Ishte ti alabak. Alabaku. Vjen turp para Mateo. tre ditësh u zure kokë në kokë me atë djalin, se po mashtroni me nxjerr çunat me zarf zi. Alabak. Mor. Shko te kafja lagjes. Shko te kafja lagjes. Ikse te ke hy gabim dhe ti këtu, pa. Tani, Jo pra Mateo. ti ke hy, o sa, Mateo. e di sa mirë ke hy ti se Hajde dhe nxjerr jere. fytyrën tate. Hajde dhe jere, Se hajde. çfarë morri Hajde. që je, burr mor, se burr s'jeti, po burr morr je. Kaq Burr je, jam, burr. Hajde, ec. Burr jam, burr, burr. Buri, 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 Era buri. morr. Buri, buri. Po Buri, burr je, buri. mos e si je burr. Buri, Të buri. ishe burr, Buri, të ishe buri. burr, nuk u Buri. merreshe vetëm me femra, dakor be? E, Ti, ma, po ti për femrat ke ardhur Dakor, këtu. se ti Po ti me- po ti para për tre femrat ke ditësh ardhur u këtu. zure me atë